Kula e Ajfelit është mbyllur për vizitor që nga dita e hëne. Arsuja për këtë është greva e punëtorve të këti monumenti historikë në Paris në të të po kërkojnë rritje paga dhe benefitet të tjera. Kët po duan, këta po duan që roga e tyre të rritet në mënyrë proporcionale me fitimet që nëzirë nga shqitja e biletave për ta vizituar kulën. Po ashtë të njëjtit janë ankuar edhe për mos riparime në këtë monument që si pas tyre ka njësër të ndryshket në shumë vende. Kula e gjatë 330 metra është në menagjim të qytetit të Parisit, të në rëthana normale është e hapur 365 dit në vit. Herë e fundit që ajo ishte mbyllur për vizitor, ishte vitin e kaluar kur qëndroj i ziluar 10 dit përshka këtë protestave masive të qytetarve francesë që po kërkonin reform të sistemit pensional në vend.